superstar. Aria, no televisión. Mi superstar. Aria, me pare de jump. Yo ando. Aria, mo doli que fat. Mi superstar. Aria, no care no ya. Muy un. Do të ta grimishim, po të them. Do të shkatroj, do të vras fare këtu. Më mora në telefon nga studioja si guxon dhe ke ndryshuar tekstin që unë do shkruaj dhe me këto duar. E të mershme, skandaloze, unë dhe ty do të shpor nga YouTube, pik. Shef shmoj, vez, aman a zot, vesh YouTube në mos ma luj. Jo, po kjo është e të mershme, kjo është, nuk e di, jam në ëndër ndoshta, nuk të më pizkoj në njeri se kjo është një mangth, jam në ëndër, do me thënë. Ashtë në gjë ka gjojsh. Ka përbën e ke bitha qeter. A me zemra ime ka kajtë shumë silikon në ato më laqe, saj që mund të mbush është një pishin. Dijo, dijo, këtu më thuaj emrin e personit që ka shkruajtur tekstin. A su në tha, moj ves? Moj ti, do ma thuash emrin, dy opcione ka, ose emrin, ose koqifos. Së autor dhe, së e në bashkautore. Bashkautore? Më thuaj... Motri? Të lutem shumë, motri, jo tani, ja? Jo tani, sepse nuk është momenti dur. Tani, tani është momenti dur, motri, me që paske pasur ankesa për tekstin. E ke bërë ti? Po, muzik të lutem? Në momenti këtu do festu, bashkëpunimi filloj. Në të qyra kjo, kënga jo, një mile do tërboj. Mishin do të bëj, cope qik, më mashtrove ti pa besisht. Unë vitëm bys, natën në gjumë. Tekstin e zjedh unë edhe pik, për sukses e ti. Si rik të gong, e bo një hit, të thash myll e ti. Ti gjithmon e exageron, vetëm flet dhe asje nuk të qon. Me zire ti motrën të gjoj. Tu ati si theti motrën të dëgjoj. Ua, unë do t'a shqyej. Do t'a mbys, se më raj dhe ajo. Unë ty se më raj dhe ajo. Unë ty se më raj dhe ajo. Për tekst e fjallë t'i zgjet vetë mund se ti qfar shet. S'përfiton nga eksperienca ime, si publiku t'ja di hale. Asë jo se nga ka do t'a hedhi në bon. Hedhim në vot, unë votoj vetën time. Edhe unë votoj vetën time. Hajde Arje, të lutem shumë, jepi drejtim kësaj pune. Ose voto tani, ose hesht për gjithmon, po voto vetën. Gjithmon këshu ke qënë, qënë filore, me presione. Pra ndaj dhe mamaja të gjuan të me të nxeren me presion. Po ty moj, që të lithet e gomari, pra ndaj të zhvërsurati kështu si kurori. Po ty moj, që të lithet e ke të ili roba dhe të kapte me ato kapset e prishuaj, që të putë shi kapset e të binde poshtë, nuk do të qifte ma. Po që ke që qeshti, moj? Po që shmi ju dhja, o shaf shaf gjithë, ju shën nga një shtetë në drugë gjithë jetën. E dhe të thanë unë, ma, se shaj kemi i gjatë përbashkët në të treja. Motri, do i bëjmë atë që i bërim gocave në gjimnas? Po, ta lëshojmë në një fush edhe pastaj ta gjuajmë me pushkë. Jo, qa të dytën? Të dytën? Të dytën. Tjafqim me kapin! O, në që lëshqif! Ah, moj motri. Ah, moj motri. Qyqe? Motri? Urdra. Pas ke lën mjekër, moj? Është dita ndërkomtare Conchitës, sot. A martë të ligat, plera, fitoj Eurovisionin, i ka dhënë edhe ditën e saj, ne të shkreta, s'po gjem një burt, hajë. Folë për vete, motri, se dërë nga fundi muaj do e gjene i sardele, unë t'a bi delfino, se për shka qenë. A që atë lumë të ty, moj, si të shërritur ka shumë kjo mjekra njërë? E, kësho janë këtë punë, zemra. Në fillim del emri, pastaj del nami, pastaj del boja, pastaj del mjekra, dhe pastaj nuk e rruan më fare.